Sezoni veror ka filluar dhe Teatri Aleksandër Mojsiu në Durrës ka nisur me serinë e shfaqjeve. Gruaja e burit tim është komedia që do t'i dhurojë spektakël dursakëve. Komedia nga Rej Keni me regji të Kiço Londo do të ketë dy net shfaqje në Durrës. Regjizori Kiço Londo ndan me Adrianet Televizion më shumë rreth kësaj komedie. Është një komedi british, një vepër që ka pasur një sukses të jashtëzakonshëm në botë. Një komedi brillante e Rej Kunejt, me qëndër është një burë që ka dy gra, me një është martuar në kishë, me një është martuar në bashki, dhe ka ndërtuar një jetë deri në një moment kur për shkak të një veprimi bamirës, duke ndihmuar një grua plak që po grabitej nga dy të ri, ndodh një keq kuptim, shkon në spital, jep dy adresa dhe këtu fillon komedia maramëndëse. Është një komedi për dëshira tona për tjetuar edhe në një anë, pra për të qenë më dysh dhe në dy anët i suksesëm në të njëjtin kohë. A i u shprej gjithashtu edhe rreth trupës e kësaj komedie? Është një komedi e cila është kozmike, dhe më thënë, kudo, edhe në planetet tjera për të këtë jetë ndodhë kështu. Një ekip gjithë energji, me vrull, me mençurit lartë për të përballuar një humor të hollë, situate, karakteri, shpejtësie shumë të madhe. Njëri nga aktorët, aktorin kryesor e keni nga Durrësi, Gjeni Fama. Pjesa tjetër pas është nga qytetet të ndryshme, si që është edhe teatri Shëtitës, një teatri cili nuk zëvënd. Dhe më thënë, Durrësi është stacion e radhës, pasaj do të shkojmë në Rëshenë, në Lezhë. Dy gra, se cila pa djeni në njëra tjetërës, telefonojnë rajonit për katëse të policisë lokale për të raportuar zhdukjen e burit të tyre. Në fakt, a i është shtruar në spital, pas një surmi që pësojt, tek sa mbron të një zonjë të moshuar nga banditët. Ky është momenti që fillon loja e keqkuptimeve dhe seria e gënjeshtrave. Aktori nga Durrësi, Gjeni Fama, foli rreth emocioneve duke qenë protagonist i kësaj komedie. Sot pas kam çuditërisht emocione, duke qenë premiera në dhamë Vlorë, se çdo nga që qyteti im dhe ndjen më shumë përgjësi, dhe kjo më ka bërë që të kem më shumë emocione sot. Personazhi im është ai personazh i cili bën gjithë nga tresat. Është ai personazh që ka dy gra, i cili dashuron të dyja, se mos kujtoni se nuk është nga tradhtarë çu ordinar. I do të dyja është martuar me të dyja. Ai është një jashtëzakonisht i rregullt, korrekt. Domthonë, e ka është dhe në tekst ku thuhet që ai është kronometër. Ai është kronometër, por ndodh një ngjarje e cila e prish gjithë ritmin, sepse grat nuk e dinë me njëra tjetrën që ky është i martuar me të dyja, prishet ajo kronometri, edhe i ngatërrojnë ngjarjet dhe fillojnë tashi situatë mbas situate, ky që përpiqet që mos ta marrin vesh sepse do t'i mbajë akoma dhe fundin pasaj s'po ja themi ta shikoni. Në të interpretojnë Jane Fama, Denisa Demaj, Denada Lanaj, Erisiana Gjelolari, Aleksandr Konti, Genci Leshi dhe Eligen Laknori. Po që përdo me të të polit? Po përdo me të polit? Po përdo me të polit? Po përdo me të polit? Oh, sorry.